Ku jeni njerëz të matë mirë në botë, mirë se ardhë në kanalin tem. Unë jam SIEGI dhe sot kemi vendosë me lujt freefire, ku do e bojmi një spin shumë të mirë. Nëse jeni tri në kanalin tem, mos harani me boj subscribe kanalin tem, me aktivizu zilën edhe bëje like se është mirë. Bëje like video nëse të pëlqen video, nëse dëshiron me mnot support me motivu për ma shumë video në të armën. Bëje një like, sa ma shumë like, sa ma shumë support edhe dashni për sigin, po gjithashtu edhe për juve. Kemi vendos me boje spinin e ri që është spini i vlovi Assassin's Creed-it. Po mduke që është famer, nuk e di. Kimi tek Lock Royal. Spini quat Forsaken Brotherhood. Dhe më dhonë është vlovi i... U qartë. Au, pas ka kapel, eh? Njerë, nuk pas ka pakel të një... Kapel të një anës për nëjka. Që kjo është spini që dhe boj bina? Kam ka pëllqyte kjo është kjo veqa dhe më thonë që ka kjo... Brotherhood... Forsaken Assassin's Creed, është një veqe shumë interesant. I ka... Dhe më thonë veqet këto që shifni. Edhe shumë mire ka. Që dhe pja për si duke dhe më thonë. Veqe ka puqin. Shumë bukur. Tu që e kemi përpos kësa e kemi ket emotin. Që edhe kjo është emot shumë i mirë. A më ka pëlqyja. Kështu që dhe bojmë i këta. Qëka dhe bojmë i do e hekem dy kutia. Të pas me timin tem ket kuti do e hiqem edhe paralelen. Se nuk më vynë heq. Kështa kjo ka mundësi. Edhe kjo është e mirë se kështë mundësi me nara për shumë vesha e Dimitri Tivës. Këtoj karakterit i kam. Edhe në i veshë tjetër pëse jo për karakteras. Qërë ma karakteris ka i dhejri si gasht. Kështu që le ta shofim se qka dhe bëhet. Të hekim qëtë dyët. Opa. Edhe tash dhe më dhe në kompletisht bëhet këne deri 1600 diamante. I shala kemi fat edhe fitojmë në i sent mirë. Kështu që përbojmë i spirin e parë. Hajde, don't remind. Hajde. Eee, na la petin. Na la petin, ku kemi bubin. Pak, se kemi bubin. A, ne, se pas me bubin. Bubi është fold. Opa. Bubi është fold, gjithse se. Hajde, të shokim. Të bojme e një spin tjetër. Hajde. Mos, këtu në ro. Mos. Në ro kjo arma e... AC të dhe 8. Nice, nuk o keq. Hajde. Mos. Okej. Oh! Nara i muti! I muti nara! Denci, hajde ta provoj me... Vishbak, ta vendusim... E muti në rej. Armori, pëse armori? Ok, është pa kimi tek vault. E mote, ta hekëm këtë arë të kam. Ok, pekim në lullin. Është pa ku është lulli është të treshe. Të qisim qëta. Are ta testojmë pak. Nice, shumë kona e furt. Okej. Vazhdojmë njerës të spini i rollës. Forsaken Brotherhood. Të morim veshën e vlovot. Derin fund dhe qojmë. Ma bebe ma vur. Hajt ta qelim qëtane. Alide. 300 diamante. Shkun. Edhe spini i fundit. Mos. Shkuni me 500 diamante. Edhe që kjo është finale këto dhe më tonë. Që shqipën edhe jo. Easy peasy, GG. Qa bo njerës, nuk kem qa me bo.
Kjo është Veshja e vllavit të Assassin's Creed-it. Njerëz, shpresoj që ju ka pëlqyer kjo video, nëse ju ka pëlqyer mos harroni me bë like, me bë subscribe edhe ju pres çdo ditë me video të reja në YouTube. Kjo është ka vesh një spinir vogël për këtë veshjen e re të Assassin's Creed-in. Arsye pse e mora është që është domethënë gjithçka që ka të bëjë për Assassin's Creed, kom qef t'i marr krejt domethënë. Kanë vetë ato misione këtu te kjo Assassin's Creed-i që është. Kështu që duhet domethënë mi kryj edhe këto. Nuk kam edhe shumë, po kogja ka edhe shumë sene tjera. Kështu që deri në video në arshëm, shihemi nimi, kaloni mirë. Peace.